Mirë mbrëma dhe mirë se veni në edicionin informativ 21 Live News. Kryeministri Isa Mustafa nuk ja ka dalë ta bind komisionarin për punë të brendshme të BE-s Dimitris Avramopoulos që të suspendohet kriteri demarkacionit për vizat. Në vend të kësaj, Avramopoulos i ka kërkuar Mustafës që demarkacionit të nxirret në kuvend për të votuar. Mustafa kishte paralajmëruar se do të kërkoj që fillimisht të ndodh liberalizimi i vizave për qytetarët e Kosovës dhe më pas në një afat prej 2 vjetësh Kosova të përmbush kërkesën e Komisionit Evropian për ratifikimin e marveshës për shënimin e vijes kufitare me Malin e Zi. Për takimin Avramopoulos Mustafa ka njoftuar zyra e komisionarit. Në njoftim thuhet se Mustafa e Avramopoulos kanë folur për hapat e fundit që duhet të ndërmerren për të përmbushur kërkesat e mbetura për liberalizimin e vizave për Kosovën. Komisioneri Avramopoulos i ka njoftuar fakt e ka njohur përpjekjen e Kosovës për miratimin e marveshjes së demarkacionit me Malin e Zi dhe ka inkurajuar Kryeministrin Mustafa, Qeverin e Kosovës dhe partit politike që të procedojnë shpejt me votim në kuvend. Komisionari Avramopoulos e ka vlerësuar edhe progresin e Kosovës për luftimin e krimit të organizuar dhe korrupsionit të nivelit të lartë. Ai ka shprehur mbështetjen për Kosovën në fazat e fundit të liberalizimit të vizave, duke u shprehur i gatshëm për vizitë në Kosovë para verës. Përveç demarkacionit si kriter tjetër i mbetur për vizat, është luftimi i korrupsionit për çka vartësit e institucioneve po flasin për çdo ditë për suksese. Gjatë vitit 2016 janë ngritur 28 kallëzime penale ndaj zyrtarëve të lartë publik, në të cilat janë të përfshirë 42 persona, tha drejtori i Agjencisë kundër korrupsionit Shaip Havolli gjatë prezantimit të raportit për vitin 2016. Ushtrua kallëzime penale për shpërdorim detyre zyrtare në 28 raste me 42 persona të dëshuar. Në 25 raste kanë qenë në deklarim pasurisë, ndërsa 13 raste ka dërguar në institucione tjera si polici dhe prokuri për hetimet me teme. Drejtori i Agjencisë kundër korrupsion Havolli theksoi se gjatë vitit të kaluar 18 zyrtar nuk e kanë deklaruar pasurinë. Vuri në dukje po ashtu se monitorimi i prokurimit publik ende është sfidë. Si që dini për 2016, obligim zyrtar kam pas 4352 zyrtar ta deklarim pasurin e tyre. Nga këta zyrtar, 4334 kanë deklaruar, ndërsa nuk kanë deklaruar pasurin 18 zyrtar të lartë publik. Ndaj tyre është ushtru kallëzim penal. Antarët e Komisionit për Legjislacion ndërkaq kishin pyetje për drejtorin e Agjencisë kundër korrupsion. Duke i parë, do me thonë, paraqitjet në këtë raport, shifrat për kallëzimet penale, për ato të cilat janë marur parasysh nga prokuroria, unë fare nuk jam, do me thonë, e knaqën me punën e agjencionit kundër korupcionit, dhe tani mund të tregoni si, do me thonë, kush është përgjegjës, a jeni ju, apo është prokuroria që nuk po i merë parasysh kallëzimet tuaja penale. Në fazën paraprake, para se të ngritën kallëzime penale, ne kemi pas takim edhe me prokurinë themelore në Prishtinë, edhe kemi diskutuar me ta në grupë, hajde ne kemi x raste, a ka të diskutojmë bashkarisht, a ka elementet mjaftueshme për ushtrimin e një kallëzimi penal. Disa raste na pajtu, disa raste se na pajtu, edhe kështu qëllimi ka qenë që agjencia të prodhojë sa më shumë kvalitet. Në Institutin Demokratik të Kosovës ndërkaq vlerësojnë se kuvendi dhe qeveria e Kosovës duhet të bëjë një riorganizim në mënyrë që agjencia kundër korrupsion të ketë më shumë sukses. Ne mendojmë në KDI që agjencia mund të përpiqet pak më shumë që të bëjë një analizë më të thellë të deklarimeve të pasurisë në mënyrë që të gjenden ata persona të cilët janë duke zhvatur paratë e taksapaguesve për përfitime të tyre personale, pra thjesht janë duke u korruptuar. Sipas Institutit Demokratik të Kosovës, luftimi korrupsionit si njëri nga dy kriterët që kanë mbetur për liberalizim të vizave, tregon se sa e vështirë është për Kosovën luftimi korrupsionit. Eurodeputeti suedez Lars Adaktussoni ka bërtirje Bashkimit Evropian që të integrojë Kosovën në xhirin e saj para se shtetet si Arabia Saudite, Turqia dhe Rusia të shtrinë ndikimin në këtë shtet. Përmes një opinioni të publikuar sot në mediumin suedez Europa Portalën, Adaktusson, i cili qëndroi javën e kaluar në Prishtinë, deklaroi se korrupsioni është problemi më serioz i shtetit të Kosovës. Deputeti i Partisë Popullore Evropiane shprehu rëndësinë që Kosova të integrohet në BE
për shkak të ndikimeve që mund të vinë nga lindja. Në takim me një delegacion të Parlamentit të Belgjikës, kryetari kuvendit Kadri Veseli shmoi marrëdhëniet mes dy vendeve, por shtoi se ka rrugë dhe mundësi të tjera për të rritur edhe më tej këtë bashkëpunim. Nga ana e tyre, parlamentarët belg shprehen nga dëshmërinë për ta vazhduar mbështetjen për Kosovën edhe në të ardhmen. Parlamentarët belgi priti edhe ministri punëve të jashtme Enver Hoxhaj, të cilët i njoftojnë me përpjekjet për forcimin e subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës. Hoxhaj i falenderoi deputetët belg për mbështetjen e madhe të Belgjikës për antarësimin e Kosovës në organizatën botërore të doganave, ndërkaq kërkoi mbështetje për aplikimet e tjera që do t'i bëjë Kosova në disa organizata këtë vit. Nën kryetarja Parlamentit Evropian Ulrike Lunacek deklaroi se në disa vende të Ballkanit perëndimor janë vrejtur ndryshime drejt sjelljes autoritare e cila rrezikon në përparimin e demokracisë. Ajo në një tekst autorial thot se retorika nacionaliste nuk zgjidh problemet, nuk forcon ekonomin, nuk ndërton institucionet dhe funksionalitetin e shtetit, por hap rrugë për konflikte. Komisioni për Buxhet dhe Financa miratoi raportin e 3 mujorit të parë financiar për vitin 2017 të Radiotelevizionit të Kosovës dhe të programit të shpenzimeve të RTK-s për periudhën prill-qershor 2017. Gjatë shqyrtimit të këtij raporti, kryetari i Komisionit Naser Osmani kërkoi transferim nga kuvendi në shumë prej 2 milion euro për RTK-n. Sipas një hulumtimi të Institutit Demokratik të Kosovës, lidhur me perceptimin e qytetarëve për rezultatet e dialogut Kosovë-Serbi, 51% e qytetarëve mendojnë se ky dialog nuk ka sjellur rezultate. Anipse kanë kaluar 6 vjet pas dialogut Kosovë-Serbi, një sondazh i Institutit Demokratik të Kosovës ndjer në pa perceptimin e më shumë se gjysmës së qytetarëve të anketuar se ky dialog nuk ka ndikuar që shteti Kosovës të shtrijë sovranitetin në tërë territorin. 51.1% e qytetarëve të Kosovës cilët vlerësojnë që edhe pas 6 vjet dialogu Kosovë-Serbi, negociatash dhe njësër marveshës, nuk ka arritur që Kosova të shtrijë sovranitetin e saj në veri të vendit. Kjo mund të them që është një shifër goxha e madhe, janë diku 27.6% e qytetarëve që vlerësojnë që Kosova ka arritur të shtrijë sovranitetin e saj në disa fusha, kundërsa janë diku 17.1% e qytetarëve që nuk e din nëse ky proces është duke ndodhur apo jo. Anketuesit kanë dhënë përgjigje negative edhe për shuarjen e strukturave paralele në veri të vendit, por edhe zbatimit të marrëveshjes për drejtësi e arritur në dialogun e Brukselit. Në bazë të këtij sondazhi, është që janë rreth 58% të qytetarëve të Republikës së Kosovës që nuk mendojnë që kjo marrëveshje do të jetë e suksesshme, pra që nuk mendojnë që gjykata në veri të territorit të Kosovës do të integrohen suksesshëm në sistemin dyqësor të Kosovës. 28.2% e qytetarëve në tërë territorin e Kosovës që vlerësojnë që strukturat paralele sërbe në Kosovë nuk janë shuar ende. Një numër jo i vogël i të anketuarve nga KDI mendojnë se asociacioni komunave me shumicë serbe do të ndikojë në përkeqësimin e raporteve ndëretnike. Janë 46.1% e qytetarëve që vlerësojnë që formimi asociacionit të komunave me shumicë serbe do të ndikojë negativisht, pra do të përkeqësojë raportet ndëretnike. Instituti Demokratik i Kosovës i rekomandoi institucioneve vendëse që të ndërmarrin hapa konkret për shuarjen e strukturave paralele, shtrirjen e sovranitetit në gjithë vendin, si dhe publikimin e marrëveshjes për drejtësi e arritur në dialogun Kosovë-Serbi. Komisioni për zhvillim ekonomik, infrastruktur, tregti dhe industri organizoi dëgjim publik për mbikëqyrjen e zbatimit të ligjit për digitalizimin e medjave. Antarët e këtij komisioni e quajtën të dështuar këtë ligj për shkak të zvarritjes së implementimit të tij. Asociacioni i medjave të pavarura elektronike e fajsoi KPM-n për këtë dështim, ndërsa KPM arsyetoi se nuk ka buxhet për jetësimin e këtij ligji. Sërish kritikohet vonesa e zbatimit e ligjit për digitalizimin e medjave radiodifuzive toksore. Deputeti dhe antari Komisionit për Zhvillim Ekonomik nga radhët e LDK-s Blerim Grainca, para udhëhecësve të KPM-s e quajti ligjin të dështuar. Edhe unë si deputet kam për obligim të konstatoj kështu që është gjendja reale, sa të që mundohemi me kamuflukën e me folën e gjurë politike, por e vërteta është se procesi digitalizimit
Në këtë moment, për mu personalisht, deri këtu po është i dështum. Nuk du me hinë qështë teknike, por në kuptimin e afateve kohore. Drejtoresha e Asociacionit e Pavarur të Medjave Elektronike të Kosovës, Ardita Zeynullahu, tha se fajn për mos zbatim të ligjit e ka Komisioni i Pavarur i Medjave. Une nuk e di se si KPM-ja do të menaxhoj procesin e tenderimit e mandej sigurisht edhe përzgjedhjes e fituesve të tenderit, pa e di se cilët janë aktert kryesor në industrinë mediale në Kosovë. Rezikojmë të shkojmë drejt monopolit nëse nuk i kemi një regulore të tillë të miratume para se të filloj i gjithë ky proces. KPM-ja është si bartës kryesor i procesit, është edhe përgjegjës si kryesor për mos implementim. I kuptojmë të gjitha rrethonat në cilat ata kanë funksionu, me gjitha të gjitha afatet ligjore të përcaktuara me këtë ligjë janë te i kalu edhe janë shkel nga ana e KPM-s. Kritikave ju përgjegj antari Komisionit të Pavarur të Medjave, Gjemail Krasniqi. Nuk ka dilema këtu që jemi vënohë, edhe këtu nuk ka vetëm një fajton, absolut. Por në fazën, në momentin që jemi, unë mendoj se ky proces mund të shtyhet. Ndihma duhet me qenë e gjithanshme. Nuk duhet as kush në këtë sal ose e aktere që dhe të involvojnë në këtë proces me ndi vetën komat edhe të ashtë urnoni Komisioni Pavarur, urnoni Arkepi, urnoni Ministria. Oshë proces i madhë, është kashat e madhe kjo për një komision prej 30 vetëve me menagju këtë proces i cili në rastet më të lira ka kushtu me 10 miliona euro. Ndërkaq, antari Komisionit për Zhvillim Ekonomik Raif Qela tha se Komisioni do të shqyrtoj mundësin e rritjes së bugjetit të KPM-s. Mendoj se është doshur më herët të përgatitet pak këja tenderuse. KPM-ja në kuat se nuk ka bugjet të mjaftushëm, këtë qështje do të trajtojmë në Komision edhe me të gjitha gjosat do të propozojmë ashtu si që është edhe mendimi i një pjeset edhe të antarëve të grupit punuës, që të rishqyrtohet bugjeti i Komisionit Pavarur të Medjave. Antarët e Komisionit e Pavarur për Media u zotuan se para muaj qëshor do të publikohet platforma ligjore për digitalizim. Në konferencën e donatorve ndërkombëtar për bujqësi që u mbajt në Prishtinë, u paraqitën rezultatet dhe sfidat e bujqësisë së Kosovës. Përfaqësuesi i Bashkimit Evropian bëri të ditur se me marrëveshjen e IPA-s në Kosovë janë investuar mbi 30 milion euro grante për zhvillimin e bujqësisë. Politika është shkëputur tërësisht nga qytetarët, nga prodhuesit dhe fermerët të zellshëm dhe kjo gjë duhet të ndryshojë, tha kryetari i kuvendit Kadri Veseli. Si pas ti, ekonomia dhe bujqësia duhet të jenë çështjet kryesore të politikës në vend. Politika u shtyer në një barë të rëndë për qytetarët tanë përfshirë, pra dhe fermerët me problemet e shkaktuara prej vetë atyre. Kjo situatë duhet të ndryshoj urgentisht. Vetëm zhvillimi i ekonomikë sjell uljen e treguzve negativ, sikur se janë varfëria dhe papunësia. Duke i falenderuar donatorët të huaj për mbështetjen e sektorit të bujqësisë në Kosovë, ministri i këtij dikasteri Memli Krasniqi u zotua se kjo ministri do të përqendrohet në masat që do të ndihmojnë prodhimtarinë primare bujqësore, rritjen e vendeve të punës si dhe rritjen e konkurrencës. Brenda këtyre 3 viteve ne investuam në total në ndarjen e 1174 granteve, duke rritur numrin e tyre nga vit në vit. Po përmendëm shtetin financiare për mes subvencioneve apo pagesave direkte në prodhimtarin primare, të cilën ne filluam të konsoliduan vitin 2010, kurse përfituan atë vit 6787 fermer për të arritur në 42.970 fermer në vitin 2016. Në total, janë 184.342 ekonomi bujqësore që kam përfituar pagesa direkte në këtë periudhë. Përfaqësuesi i Bashkimit Evropian në Kosovë, Libor Shlad, ndërkaq bëri të ditur se me marrëveshjen IPA-1, në Kosovë janë investuar mbi 30 milion euro për grante, theksoi se mbështetja BE-s për Kosovën nuk do të mungojë.
Në marrëveshjen IPA 2 që mbulon periudhën 2014-2020 janë parapar edhe 30 milion të tjera për asistencë të sektorit të bujqësisë dhe gjysma e kësaj shume është e dedikuar për grante. MSA është një mundësi e mirë për Kosovën sepse do të hap tregun e Kosovës drejt importeve të tregut evropian. Mirë po, për të arritur këtë synim, Kosova duhet të fuqizojë tregun e brendshëm dhe të rrisë cilësinë e produkteve. Me gjithë këtë, të dhënat tregojnë se ka shumë sfida në këtë sektor, por Bashkimi Evropian do të vazhdojë t'ju përkrah t'i kaloni këto sfida dhe të krijojë një sistem të fuqishëm që do të prodhojë produkte me standarde të larta për qytetarët. Ndërkaq, ambasadori i Francës në Kosovë, Didier Schobert, konsideroi se kontributin më të madh në Kosovë, Franca e ka dhënë në fushën e indikacioneve gjeografike. Kjo sipas tij ka ruajtur mjedisin dhe ka ndikuar që prodhimi të jetë më në nivel. Ndërsa drejtori USAID-it në Kosovë, James Hope, vlersoi se bujqësia është motori për rritjen e ekonomisë në Kosovë. Sipas tij, ky sektor ka potencial të adresojë një nga sfidat më të mëdha në Kosovë, që është papunësia. Për dallim nga sektori i bujqësisë, disa biznese që po udhëhiqen nga gratë nuk po e marrin përkrahjen e duhur institucionale. Gjatë një takimi me kryeparlamentarin Kadri Veseli, gratë sipërmarrëse shtruan shumë ankesa për pengesat në zhvillimin e bizneseve të tyre. Selvete Gashi, e cila zhvillon biznesin për grumbullimin dhe reciklimin e plastikës, ankohet për mungesë të kushteve për shitje të produkteve në Kosovë. Kësaj fushë të riciklimit nuk i është dhënë rëndësi deri tani nga askush. Unë dëshiroj që ju së bashku me qeverinë që diskutoni rreth kësaj çështje, për shkak se këtu grumbullohen mbeturina dhe prej asaj del një produkt final. Ndërsa Arjeta Nuredini, përfaqësuese e kompanisë reciklimit të xhamit Tiki Mozaik, prezantoi një tjetër problem, e që është pjesëmarrja në tregun e jashtëm. Përveç produkteve të cilat i prodhojmë dhe i shesim në Kosovë, ne domethënë problemi kryesor kemi që këto produkte me i eksportuam edhe jashtë. Kryetari i kuvendit Kadri Veseli vuri theksin tek barabarësia gjinore si kusht për ecje të vendit për para. Pa marë përgjësi çdo qytetar, këtë rast, burrat edhe gratë, një barabartë vendi nuk ecë për para. Ndërka Shafio Qyqalla shtroi problemin e qirave të dy fishta. Edhe plus është dashtë një apaku kontributet, edhe plus është me keqa përgjësi biznesi nuk është të në më të. Edhe kreu i parlamentit Veseli konsideron se qirat dy fishta shkojnë në dëm të Kosovës. Këto situata janë situata trashgume shumë negative, pa enderi shumë se ngrite. Këto janë situata cilat janë të dëmtu Kosovën. Krye parlamentari Veseli gjatë bashkëbisedimit me Graci përmarse u premtoi për krahje në zhvillimin e bizneseve dhe në fuqizimin e rolit të tyre në shoqëri. Për problemet ekonomike të hanit të Elezit u interesua zëvendës kryeministri i Kosovës Ramiz Kelmendi. Ai premtoi kryetarit të kësaj komune se do t'i rikthejnë në pronësi të kësaj komune i shpronat e armatës së Jugosllavisë. Zëvendës kryeministri i Kosovës Ramiz Kelmendi qëndroi në han të Elezit, ku i premtoi kryetarit të kësaj komune se i shpronat e armatës popullore të ish Jugosllavisë, të cilat janë tani pronë shtetërore, do t'i kalojnë komunës. Bisedon për shumë çështje. Si qështi që ishte më rëndësi që atakon vetë komunin, ishte prona e APJ-s që tash bo pronë shtetënore, që është një pronë me interesat të jashtëzakonshme dhe të veçanta për infrastrukturën mbështetëse të komunës së Hanit të Elezit, dhe besoj që shumë shpejt do të kalojë në qeverinë e Republikës Kosovës, që ajo pronë të bëhet pronë e komunës së Hanit të Elezit. Ndërkaq kryetari i komunës së Hanit Elezit Rufkis Suma njoftoi zëvendës kryeministrin Kelmendi për të gjitha punët dhe problemet me të cilat po ballafaqohet kjo komunë, si dhe për aktivitetet të cilat i kanë ndërmarrë kohëve të fundit. I pari Hanit Elezit falenderoi zëvendës kryeministrin Kelmendi për angazhimin e tij në përkrahje të bizneseve. Bashkëbisedum për gjitha problemet që ballafaqohet Hanit Elezit me aktivitetet që i kemi ndërmarrë, gjithashtu tani patëm rastin që të takojmë edhe me aliansën e biznesit dhe biznesi aty për aty para zëvendës kryeministrit i prezentoj të vërejtjet e tyre që kishin
për institucionet apo që kërkoni që diçka të lehtësohet për ta. Kelmendi u takua edhe me përfaqësues të bizneseve të kësaj komune, me të cilët bisedoi për çështjen e furnizimit me energji elektrike, fiskalizimin e bizneseve, si dhe për pakon dy fiskale, e cila shumë shpejt do të kalojnë në qeverinë e Kosovës dhe do të jetë një rilindje për bizneset në përgjithësi dhe ekonominë prodhuese në Kosovë. Po ta takim edhe me bizneset e kësaj komune, mund të them shqetësimet kryesore qëndrojnë në papërgjegjësinë e kecit në furnizim dhe në kontroll dhe në shkyqje të paparalajmëruara dhe në mirëmbajtje të jo të organizuar. Pastaj u biseduan edhe për çështje fiskale, e njoftuam edhe për pakun fiskale 2, që është një pakë e cila për 17 vite me radhë ka sankcionuar me bizneset prodhuese dhe besoj se shumë shpejt do kalojë në qeverinë e Republikës së Kosovës. Gjatë kësaj vizite, Kelmendi vizitoi fabrikën për prodhimin e çimentos Sharcem dhe fabrikën e stiropollit Kosova Plast B, në të cilat u njoftua nga afër me punët dhe aktivitetet që po zhvillojnë këto kompani. Banorët dhe bizneset në Kurriz të Dardanisë ankohen për stërgjatjen e punimeve të plates. Pronarët e bizneseve thonë se për shkak të punimeve që po zhvillohen tash e 2 vjet, janë dëmtuar ndjeshëm bizneset e tyre. Në pushtetin komunal të Prishtinës thonë se punimet do të përfundojnë në muajin maj. Kanë qenë këto periudat, sidomos deri tani, ku gati çdo dytën ditë kemi pas rreshje shiu dhe kjo ka qenë pengesë që zakonisht e madhe. Kanë qenë edhe disa mangësi në projekt që është dashur me i zgjidhë bashkë me projektuesin, të gjithë që kanë shkaktuar vënesa. Drejtori infrastrukturës Hysen Durmishi pati premtuar se punimet për rregullimin e plates në pjesën e kryeqytetit Kurrizi do të përfundojnë verën e kaluar, por edhe një vetë më vonë, plateja vazhdon të jetë pa përfunduar. Qytetarët ankohen për stërzgjatjen e punimeve. Jo, te i kalu pak tjepër. Po normal, të që 2 vjetë kanë filluar. A mërë me atë qenë sërgjatë, por që i vetë, ka pëtët me herë në tonën këtë orë me kalu. Përstej për mi, se ka shumë kohë gjatë që këna pas, kam pas me ndreq, adin, ka pas shumë punë, edhe adin, këna menu që kam me përfundu ma erët, po ka zgatë për zgatë, kështu, adin, shumë. Po që janë tash këtë janë të shku të zyrja, adin, për do të më silë këtë, për më shku të zyrja, që ta? Mendoj që janë sërgjatë pak, po shpresojmë që do të rregullohen. Në pushtetin komunal të Prishtinës, ndërkaq këtë arsyetojnë me kushtet atmosferike dhe me ndërrimin e pllakave. Thonë se plateja për qytetarët do të jetë gatshme në muajin maj. Përveç kushteve atmosferike, kemi pas edhe disa probleme. Për shembull, pllakat kanë qenë, nuk i kanë plotësuar kriterin cilin ne kemi mendu dhe është dashur të testohen, në cilat janë dërguar në Shkup për testim dhe derisa kemi marrë rezultatet që pllakat janë ato cilat kemi kërkuar me tender, nuk janë vendosur për këtë arsye. Sipas shefës së kabinetit të kryetarit të Prishtinës, Fitore Pacolli, këto punime tani janë në fazën e fundit. Kam betur disa punë pa përfunduar, kam betur ndryqimi, fasadimi mureve për rreth gjelbrimit është duke u bërë tani, kam betur ulset të vendosin, hapsirat për gjelbrim të gjelbrohen dhe shkallët në disa pjesë të platos kam betur pa u reguluar. Tani është duke punuar në pjesën e disa, në pjesën ka anda e postës, pra që është duke bërë vendosja disa pllakave. Kompania ndërtimore e cila kishte filluar punimet në plate në Kurriz, kishte afat 180 ditë pune për të përfunduar këtë projekt i cili nisi në qershor të vitit 2015, por pavarësisht vonesave, kjo kompani nuk do të ndëshkohet nga ana e komunës. Kalojmë në Maqedoni. Krerët e BDI-s dhe LSDM-s, Ali Ameti e Zoran Zaev, u takuan sot në kuvend. Ata kanë biseduar për hapat e ardhshëm të shumicës parlamentare për zhbllokimin e kuvendit dhe për zgjedhjen e kryetarit të kuvendit. Ndërkaq lideri i VMRO DPMNE-s Nikola Gruevski përsëri bëri thirrje për zgjedhje të reja për dalje nga kriza. Ali Ameti dhe Zoran Zaev sot u takuan në kuvend. Zaev nuk dëshiroi të prononcoi para kamerave, por tha se po punohet në hapat e ardhshëm për deblokimin e organit liçvënës dhe se çdo ditë takuan me liderët e partive të shumicës parlamentare me qëllim që të merren verse a ja vlen të kyçen në debatin parlamentar apo të heshtin. Informacionin për takimin Ameti dhe Zaev për televizionin 21 e konfirmuan edhe nga kabineti BDI-s, prej nga thonë se liderët partijak me gjas kanë biseduar për opsionet e mundshme për deblokimin e kuvendit. Me gjitha të për momentin nuk zbulojnë më shumë detaje.
LSDM konfirmoi edhe zyrtarisht se rregullisht janë duke mbajtur takime të tilla. Lupqo Nikolovski thot se kanë plan edhe strategji dhe se kryetari kuvendit mund të zgjidhet së shpejti. Të dy janë deputet në kuvend, ashtu si që janë takuar deri më tani, takimet ndërmjet kryetareve të partive politike që përbëjnë shumicën parlamentare do të vazhdojnë edhe në të ardhmen. Se cila dit mund të jetë dita kur mund të zgjidhet kryetari kuvendit. A i do të shpalë zgjedhjet lokale dhe do të hapë rrugë për zgjedhjen e qeverisë së re demokratike dhe reformuese. Para ca ditë shpati njoftime për takimin ndërmjet Gruevskit dhe Zaevit për daljen nga kriza politike dhe institucionale, por nga partitë e tyre demantuan se ka pasur ndonjë takim të tillë. Mbrëmë VMRO DPMN apeloi për takim literësh, LSDM refuzoi, ndërsa nga BDI thanë se janë të hapur për opsione të tilla. Sot Nikola Gruevski përsëri e porositi Zaevin se zgjidhja e vetme për daljen nga kjo situatë janë zgjedhjet e reja. Zgjidhja më e mirë për të dalë nga kjo situatë është të shkohet sa më parë në zgjedhjet e parakoshme parlamentare, së bashku me zgjedhjet lokale të cilat, me qëra fjala u shtyn për shkak të veprimeve të LSDM-s. Në fushat LSDM le të dalë dhe të thotë se çfarë ka pranuar nga platforma e Tiranës, dhe nëse qytetarët e pranojnë, atëherë le të formojë qeveri. Derisa kërkohet mënyra për deblokimin e kuvendit, vazhdimi 18 seancës konstituive vazhdoi me replika dhe kundër replika ndërmjet deputeteve të VMRO DPMN-s rreth deklaratës së përbashkët të partive shqiptare. Nga partitë shqiptare i porositën se ajo nuk është në dëm të maqedonasve. Në fjalimin tuaj e përmendet rastin se shqiptarët përmes deklaratës sinojnë që popullin Maqedonas ta trajtojnë si popull gjenocidal. Por kjo nuk është e vërtetë. Deputetët akoma janë larg përfundimit të diskutimit për dy pikat e rëndë ditor, atë për zgjedhjen e komisionit për zgjedhje dhe emërime dhe të kryetarit të kuvendit. Këtë përfundoi me edicionin informativ 21 Live News. Për më shumë informacione klikoni në faqen tonë të internetit rtv21.tv.